Ajo konsiderohet ikonë e modës në qytetin e Prishtinës. E kur ecën në sheshet e kryeqytetit, sytë të gjithëve kthehen drejt saj. Siç duket, mosha nuk ka luajtur fare rol te zonja Luliet Kryezio, dukja se cilës është gjithmonë e kuruar deri në detajet më të vogla. Kështu ajo kishte qenë qysh e vogël, aq më tepër pasionin për modën e ka trashëgim nga nëna e saj. Atë kohë, ajo kishte përfunduar studimet për stiliste, e diplomën zonja Luliet vazhdon t'ia ruaj me shumë fanatizëm. Në mbrëmjet e maturës ishte mbrëmja e parë kur unë u vesha edhe ndryshova stilin. Më thonë, edhe fillova që se budoj me u shpreshtu, me u dukë femë. Aty, për herë të parë, më thonë, e provova grimin, për herë të parë, dhe flokët i regulova të frizerë të njoftën, edhe për herë të parë visha këto këpucat me pak pake që ishin atëherë, edhe qantat elegante. Pre atëherë, më thëmë, unë asë një hemë atjetër nuk janë duke në dryshe. Pas kësaj, ishin filma që inspironin atë qysh në rini, saj përket stilit dhe dukjes. Nëse modën e kishte pasion të madh, ajo vendosi të studioj matematik, me rast edhe pati fatin që më njëherë të punsohi në dy shkolla të ndryshme. Punova në dy shkolla, por natyrisht gjithmonë, në shkollën e parë e veshën ndryshe, në shkollën e dytë e veshën ndryshe, edhe në Korzo, për që fitim, e veshën ndryshe, Më të në marë më gjithë pashtus në korë, me qenë atë. Se se me në korë dhe në atë ku e kemi pas atraktive, kemi pas vende. Vetëm vend ku jemi grumbullu, shoqët e shokët, kemi pa një një tjetër me, kemi pas kontakte të ndryshme. Unë këmë pas 36 kristana, por të gjitha i këmë pas me sandalet, me tokicat, me lullet, me pelerinat, komplet. Më thonë, kur e bëj kompletin, edhe kompletin nuk e ndaj ma. Në sirtarin e saj të shëshirave, ajo ka me vjetra prej pothuajse të gjitha ngjyrave, përveç njerës që nuk e ka dashur asnjëherë. Me numër janë në 40, 40 e sa. Gjunat e mija të preferume janë gjunat e vesta me lule, me lule shumë. Dhe me thonë, e pendja, vjolëtë, pembe vjote, edhe e kuqja janë të përferuar në të mija. Ate që nuk e përdore, dhe se kom përdore asë njëherë është e zezë. Nuk e di pse, por asë njëherë në jetë, të më thonë fanelkat, edhe gjyre në zezë, nuk e kom përdore, edhe nuk janë afër meje, nuk kom pëlqen edhe kur ta shoh, nuk kom pëlqen, e kupton, e kom një, nuk di pse, por të e kom prek minis. Ajo që ka e bën edhe më të veçantë, shijen dhe personalitetin e saj, është se gjatë ditës ajo ndërrohet plot 5 herë. Pas prindërve, mbështetje e madhe për të ishte burri i saj, i cili për dëshirë të Luljetës e mësoj edhe punën e manikyrit. Më vdi që nana, që naturisht isha shumë e lidhë me te, edhe u mërzita jash zakën e shumë, edhe nuk e di pse në dështa prej stresit, prej nuk di, unë gjatë natës i hajsha tartë. A gjatë gjithë kohës i kisha të rëgudun, e këptojme, edhe ishin në mësu, anë tartë me më pa, naturisht Luli u mërzit, që unë u mërzita, Luli i porositi krejtë kompleti në Amerikë, që të tiplat që sot poqiten, këtë vitet e fundit këtu të na, 5 vjetë, unë i këmë bajtë e punu. E kërkush nuk e ka ditë përveç antarve shumë të afët që unë ata i këmë të punu. Mandej, në të rrështu që të sova pak e vasi, edhe i lëshova me thëjtën. Energjia pozitive, humanizmi e dashuria janë ato që bëjnë të veçantë Luljeta Kryezion. Muzika.